Shoqata kombëtare e miqësisë Shqipëri-Itali me selin e saj në Kurbin, me zgjedhjet të pranishmeve drejtues dhe anëtar të saj, ka festuar për vjetorin e 77 të lindjes së presidentit të saj, Zotit Nikol Leshi, ndërsa ndau edhe disa ditë ynderi për personalitetet të shquara dhe me kontribute në fusha të ndryshme të jetës. Të pranishmit në fjalin e tyre përshëndetse, uruan presidentin e shoqatës për një jetë të gjatë të lumtur, duke e falendëruar për punën e palodhur dhe gjithë pasion në krye të shoqatës, e cila prej vitesh ka ndërtuar ura bashkëpunime me shtetin fqinë Italinë, duke dhënë kontribut në binjakzimin e bashkive dhe veçanërisht në hapjen e shkollave shqipe. Në rastin e 77 vjetorit, ne si shokë, si miqë, na takon të urojmë Zotin Nikol, por një urimi veçantë është sepse Zoti Nikol me dalën në pension, po dhe me përpara ka një kontribut shumë të madhë në drejtimin e kësaj shoqate, në arritje dhe kësaj shoqate, në shumë fusha, në radhë të parë në forcimin e lidhjeve të vendosin e urave të reja me Italinë, dhe në radhë të dytë në zbatimin edhe të projekteve konkrete me përfitues komunitetin Kurbinas. Si fillim viti, besoj që jemi në rrugë të mbarë, e kemi nisë me festë, e du të gjithë ja u kthesha në gëzime dhe në festa. Gjatë këtij eventi u bë edhe ndarja titujve, antar nderi për disa personalitete të fushave të ndryshme, si mjekja stomatologe Besa Kote, mjeku kardiolog Nexhmi Hajdari, instrumentisti virtuoz Altin Toma dhe intelektuali dhe studiuesi Kurbinas, avokati Gjetan Gjetani. Do të nderohen figurat të nderuara me kontribut për komunitetin Kurbinas dhe me gjerë. Zonja Besa Kote, drejtore e klinikës dentale Gjergji Dental Laç. Nderohet doktor Nexhmi Hajdari, mjek kardiolog Laç Kurbin. Zoti Gjetan Gjetani, studius dhe avokat në Kurbin. Zonja Kassandra Rica, drejtore e bankës Raiffeisen Laç Kurbin. Zotë Murat Meta, instrumentist dhe këngëtar i Kurbinit, që nuk është prezent sot për arsye shëndetësore, dhe Zotë Altin Toma, muzikant i nderuar dhe instrumentist Kurbin. Hapja shkolla shqipe në Itali. Kemi qenë me kryetare ku ishë kryetare e komunës i Zotit, kemi shkuar atje, dhe janë që në atë kohë e vazhdojmë deri sot me ngritjen e shkolla shqipe në Itali. Jo vetëm në Itali, por ne kemi lidhe të ngushtë 11 vjet me Suedi. Kemi filluar ditët e fundit, natyrisht. Kemi një ndërhyrje me Gjermaninë dhe kemi vazhduar me Amerikën. Pardje. Do bien shkrimën në avisën tonë mënyra se si funksionon shkolla shqipe në Amerikë. Aktiviteti u shoqërua edhe me disa interpretime, ndërsa të tjerë të pranishëm sollën në kujtesë ngjarje e kujtime. Tashmë në komunën Fermo të shtetit fqin me kontributet e shoqatës së miqësisë Shqipëri-Itali dhe të shoqatës Skënderbeg, ngrihet madhështor busti Gjergj Kastriot Skënderbeut dhe fëmijët e migrantëve shqiptar mësojnë gjuhën shqipe. Lidhja dhe bashkëpunimi i kësaj shoqate i ka shtrirë urat e bashkëpunimit edhe në shtetet të tjera, siç është ai me shoqatën e shkrimtarëve Papa Klementi i 11 me qendër në Suedi apo së fundmi, edhe në lidhjet e reja me Gjermaninë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës.